Ulja e nivelit të borxhit publik dhe konsolidimi fiskal janë dy prej sfidave të cilat duhet të gjejnë zgjidhje sa më parë, pasi janë pengesat kryesore të ecurisë ekonomike në vend. Ora News ka siguruar raportin e reformave ekonomike për dy vitet në vijim, i cili sugjeron që pikë së pari të arrijet konsolidimi fiskal dhe ulja e borxhit publik deri në 66% të PBB-s në vitin 2017 dhe 9.64% në vitin 2018, nga 72.6% që është aktualisht. Në të njëjtën kohë, në raportin e parashikimeve ekonomike për vendin të hartuar nga ekspertë të institucioneve shqiptare, nën mbikëqyrjen e fortë të FMN-s dhe BE-s, kërkohet të ruajtja e hapësirës së duhur fiskale për rritjen dhe mbështetjen e investimeve publike, duke siguruar që performanca e të ardhurave të mbetet në rrugën e duhur, duke mundësuar zbatimin e shpenzimeve kapitale fillimisht të buxhetuara. Gjithashtu rekomandohet se nevojitet një vlerësim për ndikimin fiskal të skemës së kompensimit të pronës, me qëllim krijimin e një kuadri realist, transparent dhe të qëndrueshëm të kompensimit. Në këtë kuadër, grupi ekspertëve i cili ka punuar për të hartuar këtë raport, kërkon që qeveria të vijojë punën për të eliminuar rrisqet fiskale që vijnë nga sektori i energjisë elektrike. Në raport përcaktohet ndër të tjera se është e nevojshme që të reduktohen humbjet e shpërndarjes së energjisë elektrike në rrjet me një normë mesatare prej 5% në vitet e ardhshme, si dhe të vijojë përmirësimi i arkëtimit të faturave. Kredit me probleme gjithashtu vlerësojnë si një ngërsh në ekonominë shqiptare, duke marrë shkas nga kjo kërkohet marrja e masave të mëtejshme për të adresuar çështjen e kredive me probleme, duke përfshirë të gjithë aktorët kryesor me qëllim arritjen e një reduktimi të qëndrueshëm të nivelit të tyre. Në këtë kontekst, kërkohet gjithashtu edhe adresimi pengesave të lidhura me zbatimin e vendimeve gjyqësore dhe ekzekutimin e kolateralit. Gjithashtu në raport theksohen edhe disa nga arsyet e mos realizimit të ardhurave gjatë 2015-s. Në bazë të analizës së bërë me FMN-n dhe ekspertë Harvardit, lidhur me pritshmëritë të ardhurave për vitin 2015, evidentohet se arsyet kryesore të kësaj nën performanse janë çështje të parashikimit jo realist, rënje dukshme e importit të cigareve krahasimisht me parashikimin, si dhe rënja e çmimit në bursat ndërkombëtare. Ndërkohë që shpenzimet e përgjithshme publike për periudhën janar-shtator 2015 ishin 14.6 miliard lek më pak se plani i periudhës, prej 312 miliard lekësh.